I ka shpëtuar të gjithve një pjesë shumë e rëndësishme e fjalimit të Edi Ramës në festën e Partisë Socialiste në 32 vjetorin e saj. Lideri mazhorancës ka shpallur krijimin e një komuniteti politik, kështu e tha, që do të ecë paralele të jetë partnerën për Partinë Socialiste. Një komunitet politik që sipas Ramës do të përfshijë të gjithata njerëz që nuk duan të hyjnë në Partinë Socialiste, por që ne duhet i konsiderojmë partner. Ishte një deklarim shumë i bujshëm që realisht duhet kishte pushtuar emisionet e darkës, po ta shohësh me vëmendje është një akt politik që ka ndodhur edhe në Serbi. Aleksandar Vučić, i cili ashtu si Rama ka vite që fiton zgjedhjet e s'ka opozitë që e përballon, ka shpallur krijimin e një subjekti politik jashtë partisë së tij. Madje ka dhënë edhe dorëheqjen nga kreu i SNS-s. Kurse Rama këtë se bën, por promovimin e subjektit të ri e shpalli. E ky afrim pozicione shkalogjik, pasi si Rama ashtu edhe Vučić kanë të njëjtin mjeshtër e mentor Aleksandar Soros, që është në një farë mënyrë inteligjenca artificiale kukullave të tij politike, një projekt që logjikisht duk demokracinë, alternancën dhe e kthen Shqipërinë si Serbia e Turqia. Po si ka mundësi që askush në PS nuk flet, sepse ish drejtuesit e PS-s apo drejtuesit aktual, përveç problemeve me pasurinë dhe gjyqësorin, duan të bëjnë drejtora fëmijët, nuset, baxhanakët. Kanë krijuar një merimang që Edi Rama ja njeh më mirë nga të gjithë dhe luan si macja me miun. Edi Rama nuk e tha fare se si do të jetë ky subjekt i ri politik, kush do të marr pjesë në të, por logjika kuptohet, do të ketë njerëz që quhen të së djathtës, por që adhurojnë Edi Ramën, të cilët mund krijojnë parti të djathta, si Gjergj Luca për shembull, që po bën nxemjen prej kohësh për një parti. Natyrisht për të marrë jo shumë, po aq sa mund marr, qoftë edhe sa Ilir Meta. E kjo nuk duket se është një lojë e vogël, pasi duket globale. Vetë koordinimi i Ramës dhe Vučićit të futë të dridhurat. Erdogan po qëndron në pushtet se ka me vete përveç Xhamatit edhe nacionalistët laik, sepse shpallja në ditëlindjen e PS-s lindjes së një subjekti politik që do të përfitojë nga votuesit socialist thjesht sepse kështu do Rama është skandaloze. Kë ka pyetur Edi Rama për këtë operacion? Asnjë socialist nuk do të ishte dakord, pasi në fund të fundit, nëse flitet për aleancë të bëhet koalicione, jo koptim. Por Rama ka folur për këtë të fundit, për një subjekt i cili do të ketë rol të rëndësishëm në qeverisjen e ardhshme, që do të thotë që një pjesë e qeverisë nuk do të jetë socialiste, por e subjektit të ri. Një zhvillim që përbën një shok, por që askush nuk e çan kokën në PS, sepse politikanët drejtues të saj janë thjesht sklever të Edi Ramës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.